A ka njëri që më ndihmon, a ka instruktor që më ndihmon, a ka shtet që më ndihmon, a ka bashki që më ndihmon në këtë? A ka kush? Të më thotë që po, ne do të ndihmojmë që ti të ndërtosh në vendin tënd. Kam një jetë të tërë. Nuk ka shpjegim, unë nuk mund ta shpjegoj dot lodhjen, nuk mund ta shpjegoj dot harximin, nuk mund ta shpjegoj kohën, pra këta më kanë vjedhur gjithçka. Gjithçka që kam unë si familje. Gjithçka. Edhe i kanë merr lekë thon, tallë, merr lekë thon, po unë ndërtoj një jetë të tërë, ku unë jetoj këtu në këtë vend. Zoti Konstantin, kjo është? Kjo është ndërtesa që unë e kam për ta kthyer në bujtin, ndërsa bashkia këtë e kthen në muze. Po. Duke pretenduar që ka për, është një objekt që është i nevojshëm për komunitetin këtu, për ta kthyer në muze këtë ndërtesë. Kjo nuk ka si lloj vlere muzeale. Kjo është një ndërtim i kohës në kohën e luftës që kanë bërë italianët. Pastaj u kaloi post policie, më vonë kjo ndërtesë kaloi repart Ushtarak dhe nga vitet 80 kaloi muze. Muze, duke vendosur fotografitë e udhëheqësit kohës etj. Do nuk ka, ky është një objekt që s'ka vlerë muzeale, por ata nuk kanë interes për muzeun. Ata kanë interes vetëm të heqin pronarin e trullit, të heqin pronarin e ndërtesës. Ky është interesi i tyre, nuk është thjesht do të thonë që unë na duhet një muze. E kuptoj. Në lidhje me projektin, bashkia bën të paditurin që nuk ka dieni për kush është pronar, çfarë lloj toke është kjo, është tokë kullot, është tokë pyjore, është tokë truall. Bën të paditurin, është me pronar, është pa pronar. Dhe thotë që ne nuk dishim gjë dhe kemi bërë një projekt. A ka mundësi të ndodhë një gjë e tillë? Pra, ju mendoni se bashkia nuk ka bërë as inspektimin se çfarë lloj toke dhe kujt është? Jo, unë mendoj se ata mashtrojnë, sepse ata nuk mund ta bëjnë një projekt pa ditur gjë. Por në fakt thonë që ne dinim se jemi bazuar ke fjala e Iraklit Toçit, kryetarit njësisë administrative, që thotë aty s'ka pronar. Dhe ata ndoshta e kanë bërë direkt nga zyra, e kanë ardhur, kanë inspektuar, unë nuk e di, por ata thonë që ne s'kemi dieni për këtë gjë. Ne kemi vërtetimin numër 280, 8 i parë 1906 të Institutit Monumenteve të Kulturës, i cili thotë është i lirë për privatizim, nuk ka vlera muzeale dhe monument kulture, nuk ka lidhje me të tilla vlera. Ndërkohë që këtu projekti do bëhet, projekti tash e kthen. Këtë nuk e di se çfarë nisme kanë marrë dhe çfarë studimi kanë bërë ato, për ta kthyer një ndërtesë që ne kishim për bujtin dhe kishim për jetën tonë, kemi shpenzuar dhe harxuar mundin dhe djesën e 30 vjetëve, do mbi këtë truan, mbi këtë ndërtesë, do thonë ato ta kthejnë ne tash, do thonë ata marrin për muze. Nuk e di do thonë se ku bazohen. Do thonë thjesht ky është një sekuestrim, ndoshta edhe më i keq se sa e kohës kaluar. Pikërisht me atë mendësi. Do në duke në hejtë të drejtën për të punuar, për të jetuar, për të ngritur biznes në vendin ku lindëm o rritëm dhe duhet ne të shpëngulemi me dhunë nga ky vend. Nuk ka shpjegim tjetër, sepse edhe po t'i futës projekti, ta shikosh, a ka vlerë, do në thonë, krijimi një sheshi e një lulishte me stola në një vend ku këtu është komplet lulishte, do në ky gjinar. Këtu ka nevoj vetëm për njësi akomoduse, vetëm për lokale shërbimi dhe ato ambientet e gjelbruara të tjera këtu janë pafund dhe nuk ka vlerë. Kjo është vetëm thjesht për të hequr pronarin dhe për të marrë trullin. Ky është qëllimi i vërtetë i këtij projekti. Asnjë, po ta shikoni me hollësi, do nuk ka asnjë gjë tjetër, vetëm kthim lulishte me stola. Kush do rri, kush do ulet? Kur shikoni hapësirën, shikoni vendin këtu, duhet patjetër të ndërtohet dhe ne nisëm, sepse ishim pronar trullit për të bënë diçka të tillë. Bashkia nuk na lejon. Kryetari i bashkisë prej 4 vjet nuk na takon. Kryetari i njësisë administrative Gjinar, kur e pyetëm, ora ke dieni për këtë projekt që po bëhet mbi pronën tonë, tha nuk e diu se ç'bën bashkia. Nuk e di. Cili është ky?
ky është kryetari i njësisë administrative gjinë Irakli Toçi. Dhe ky mbylli komunikimin telefonit duke thënë që nuk merrem unë problemet tuaja, ti ke gjithë në kundër, ka parasysh disa ndërtime pa leje që janë bërë këtu mbi trullin ton, sepse vetë pi hanë pinë aty dhe mendoni se edhe zoti Toçi ka kishë në këtë. Pikërisht ai këtë na tha dhe ai projektues i bashkisë Marvin, i cili tha që ne kemi komunikuar me njësinë kryetari njësisë administrative Gjinar dhe ai na ka thënë që s'ka pronar. Kur ai di shumë mirë që këtu ka pronar. Kam një thirrje për bashkinë, të rishikoj projektin të pjesa e bujtinës që unë kam projektin të jetë pjesë e projektit bashkisë. Ju lutem, kush institucion më ndihmon në lidhje me këtë problem që kam me bashkinë. Vetë bashkia apo institucionet tjera të ndërhyjnë me qëllim që unë të mos largohem nga ky vend, të mos prëngulem, të vazhdoj biznesit, të vazhdoj jetën këtu. Në vendin tim, a ka mundësi? Ka që them bashkisë. Unë nuk di qa mund tjetër, qa duhet bëj. Më ka quen në pikën më të fundit, sa që nuk e di, kjo është një vrasje. Ne nuk jemi vrasës, ata janë.